Një lajm ishte i fundjavës, dikur flas paktën për Shqipërinë, midis vrasjeve, aksidenteve, ishte edhe një përplasje për punën e Nora Istrefit, apo jo? Tash e stimulove pak apo morën kot mediat, se i kam vërë, portalet e shqiptarëve të Kosovës, portalet kosovare janë goxha agresive, edhe në, më kujtoja se tanët ishin agresiv, po ato të Kosovës nuk ja përtojnë fare. Rafshë bëjnë. Gjë nuk ja përtojnë, po këto dulem prej portaleve të Shqipërisë. A, qartë. Pas ka qenë dora jonë, do më thëmë. Si përqof, apo me ndaj e kuptaj edhe punën e portaleve, sa po nga e që kam erë dhe mësë shumë t'i keqë, është që nështë ta u keqë kuptu, kej se fillimisht pytja e shte kush është këngëtarja se këngëtarja ma patru, edhe më ndaj gjatë biseres e ndrum këta, edhe thashtë se nuk ka patru, po nuk më këto të sak, po për e bëjmë kush është me i ose e ngurt në për intervjista, edhe e thashtë në Ora Istrefit, tuk e pas parasim që edhe nife me edhe nështë ta nuk e merë pësi hatër, nuk ka hatër mbetje, por Nuk e di me Norën, nuk është që kam diskutu shumë, për vetë se ditën e parë që më ta që kam kështë shohë, se më kanë shkru fonësat shumë. Edhe ja dërgova një screenshot të asaj që ishte lojmi, por nuk e di prej cilit portale, edhe një reagim timin që e bëra, edhe më ndej me këta që kam betë, po besoj Nora e mërë në sportivitet këta edhe... Edhe ka luat, ka qenë kesh kuptim, sepse nuk do të tëtë nësi je i ose e ngurë që nuk ke tru ose nuk di të flasë. Se kjo në atë aspekt, unë e thashtë që Nora është paka shumë gjithë ata që e njojnë edhe që e përcjeli Nora, e di Nora është një tip shumë më i qetë. Edhe kur është e qetë, paka shumë ose edhe rezervume në përgjigje, sepse nuk dënë me ofendu njerës, nuk dënë me bo gjanë atila, dhe në atë aspektu ne komendu. Po që bot ka që moa dhe kjo nuk e kompit, sepse në fakt unë e ma shumë kompit që do të bëhet lajmë përgjigje e Libertës, ku ka thonë se nuk i pëlqen Ardit Gjebreja si prezentu, sepse është outdated, po për që bot lajmë kjo i imi për Nora Istrefit, nuk e kompit asë njerë.